Nëse për shkak një lajmëro dikur është një atest në ÇKK për shembull, apo dhe komi për gjak. Unë i pari do gjak apo. Nuk kuptim se kanë problem kë ndihmë me dhonam, kupton? Se këtu janë çështje njerëzore, këtu festa pengon këtë çështje. Po, hoxh është një histori, nëse nuk pe gabojnë shqiptim, Helfel Fudol që njihet në histori, ku pejgamberi alayhis salam ka marr pjesë si 20 vjeçor, rreth 20-tav, edhe pasi e ka marr profecinë, ka thonë se po të më ftonin atë pakt ku vendosë mos më bëj pa drejtësi në Mekë, do të shkoja përsëri. Qysh e nën kuptojmë na këtë fjalë pejgamberit alayhis salam? Pikë sikur sa dashmë herët apo. Don pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marr pjesë në një aleancë të nënshkruar në Mekë për të mbrojtur njerëzit që u bëhet e padrejtë, për të mbrojtur të adoptit. Dhe kjo është aleancë që i shërben dinë Islam. Do të thotë pa parasysh edhe po ai ka qenë pjesë përmes së shoqërisë gjithmonë. Ka qenë pjesë integruar shoqërisë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur ka ardhur pejgamberi ka ardhur me thonë tash unë kam dëmsime që duhet më ngu, se kështu nuk jetohet. Ka pas do ndalime mes shtresave në kuptim të padrejt. Ka pas tipe të timit, ka pas vërroset e vajzëve të gjalla nga kompleksi shoqëror. Kjo të merr. Ka pas kësjetim, për në është të rëshëguar gruja si pasuria. Për në gruja është të rëshëguar si pasuria, njejtë si pasuri. Tërë ka që nga. Këto karë pengamës në përmjësuat. Edhe, mas si që u po pejgamber, në Medinë, mas të ashtë mërë themi mas dekadave, apo, e ka kujtu në rasaktuar këtë aliancë. Edhe ka thënë, ka marë pjesë në aliancë saktuar. Po të ftohesh edhe sot të shkoje, për të guar gatishmërinë e pejgamberit për bashkë me të gjithë, madje edhe me armiqtë e tij në Mekë. Se ajo aleancë është shumë e Mekë. Ai po shpreh gatishmëri me marr pjesë në aleancë me armiqtë që e kanë dëbuar dhe po luftojnë për mëna, për të treguar se sa është me prioritet tek pejgamberi vlera dhe mbrojtja e njeriu. Kaq. Prandaj edhe ne jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë me këtë qoftë. Qoftë edhe për shembull, kushtimisht po tham. Tash ne me popullin serb fatkeqësisht, ekziston një falloj kogja hendeku i komunikimit, i bashkëpunimit për shkak të së kaluarës, apo? Tash, normalisht, ne nuk fajsojmë tërë popullin për atë që farë ka ndodhë. Se ka dhe në mesin dhe që kanë kundërshtu me siguri ato që ka ndodhë, nuk janë pajtime atë që ka ndodhë. Por me gjithatë, është një klim armitsore mes dy popullin, fatkeqësisht. Tash, nëse ngritet një zë i ndërgjegjes, i njerëzimit, për të bashkëpunuar punë caktuara, për të mirë dy popujve, na si fetar, të parë timi që inkurajim. Pse jo? Për shembull, çka do qoftë? Për të bë një luftë kundër të keqe, për luftu padrejtinë, për shembull, edhe me ta ne jemi gjithë me bashkëpunu. Kuptim të asaj që realisht rregullon të kaluarën dhe garanton të ardhmen. Rregullon të kaluarën dhe garanton të ardhmen, se këtu jemi, nuk kemi ku të shkojmë. Mos lasë të bashkëpunojmë për shembull me popujt që janë realisht në raporte miqësore me lidhjen e alatë tonë, sikur se popujt e Perëndimit, Evropës, Amerikës e kështu me radhë. Andaj dallimi në fe është dallim i cili i ka binar të veta dhe ka menaxhimin e vet. Por kjo absolutisht nuk pengon në asnjë moment që besimtari si musliman të merr pjesë në çdo iniciativë, në çdo fushat e cila realisht është për të mirën e njeriu. Ne kemi pas këtu, unë kam pas intervistë për shembull për një medium të huaj për rrugët e ambientit. U kemi marr pjesë, unë ka qenë një preft, ka qenë marrim pjesë bashkë të punë. Edhe si musliman marrim pjesë në dhurimin e gjakut. Edhe nëse ky gjak për shembull i shkon jo muslimanëve, kogale. Nëse për shembull një lajmërohet dikush është një atest në ÇKK për shembull, apo dhe komi për gjak. Unë i pari do gjak apo. Nuk kuptim se kanë problem kë ndihmë me dhonam, kupton? Se këtu janë çështje njerëzore, këtu festa pengon këtë çështje. Ama këtu ndërhyrje armiqësore, jo feja ndalon, jo bën këtu më tepër të pjesëve që ndërhyjnë për të acaruar raportin, jo për të qetësuar raportet. Edhe kjo është ajo që thash më herët. Duhet na lejohet të flasim, të komunikojmë. Ne japni mundësinë të dëshmojmë, do të shihni se feja është përparësi dhe feja është lehtësim, nuk është asnjë as barra as acarim. Prandaj Helfi Fudul që përmane, dhe shumë aleanca të tjera dhe shumë sillet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë argument për këtë. Nëse më lënë me kohë 1 minutë, pejgamberi sa në kur ka qenë në Mekë. Edhe një rastin ka dalë në Taif. Ka dalë me kërku një strim dikun se me kja ngushtu shumë, ka shku në Taif. Ka pas probleme në Taif. Dhe Mekës e kan bloku hyrën, ka në skimi, ka dalë për Mekës nuk do të hishë për Mekë. Ka dalë një burë i Mekë, ka në, jo, ti kime i, hinë ti me garancën tamë. E ka marë, e ka futë pejgamberin në Mekë, e ka qenë një dhujtarë. Ma sa vitë ka vdekë një, a i ka vdekë një dhujtarë, a i ka shku si jo besimtarë, ka shku, nuk ka besu në Muhammedin alayhis salam. Kur ka ndodhë beteja e Bedrit, janë zonë në rapë 70 korejsh në Mekës. 70 i dhëtore janë zonë në Mekë.
Ja, të Mekës janë zonë ropë të pejgamberi, alesëm, luftë ka qenë. A di që fa ka thonë pejgamberi? Kënë të kështë me qenë gjallë filoni, edhe me kërku me milshu këta, i kësha lëshu për hatër tina. Për se ka arru mirësin mas sa viteve, apta. Edhe pse këta ropë luftë, ka arru me luftu, ka thonë edhe me parë, ajme me thonë, lëshaj, unë e për hatër i kësha lëshu. Që ka që fa respekti? Kjo është, s'ka thonë, ja është i dujtarë, këta në armesh, ka një burni. Ka një standard jetësor që duhet ta garantojmë për të jetuar të gjithë së bashku, nga se këtë tokë ndojmë të gjithë së bashku, këtë ardhë ndojmë të gjithë së bashku. Dallimet që kemi, hajde ti menaxhojmë me diskutim, hajde ti menaxhojmë argumente, por jo me armiqësi dhe me paragjykime dhe me privime, nga se kjo nuk është e njerëzimit.